Një qendër për jetimët kosovar në Durrës, shoqata shpres për jetimët e qytetit bregdetar në bashkëpunim me qendrën e handikapatëve kanë mundësuar strehimin dhe rregullimin e 70 jetimëve kosovar. Në ambientet e ndërtesës së tyre të re tashmë janë futur 10 jetimë të parë kosovar. Janë fëmijë që kanë humbur prindërit e tyre në luftë, por ka edhe nga ato që janë shoqëruar nga nënat e tyre. Por numri i voglushëve jetim kosovar në Durrës është më i madh, pasi vetëm në kampin e Rashbullit janë 180 të tillë. Pengesa të mëdha për ardhjen e jetimëve kosovar në këtë institucion janë vetë konceptet e vjetra të kosovarëve, të cilët pranojnë të jetojnë në kushte dhe më të këqija për të mos ardhur këtu, thotë drejtoresha e qendrës. Ndërkohë sot në ditën e tyre fëmijët kosovarë festuan si gjithë bashkëmoshatarët e tyre, duke harruar për pak momente stresin dhe tmerrin që kaluan në vendin e tyre dhe aq më shumë mungesën e prindërve. Në këtë qendër në Durrës sot përveç fëmijëve kosovar, ditën e 1 qershorit, festës së fëmijëve, e festuan dhe fëmijët e handikapatë që natyra nuk i bëri si gjithë fëmijët e tjerë.